po të zotin thot që në zonën e debatit të Kosova. Pse erdhët, do më thonë, përfundim që këto masa duhet përdoren, ju ta zonë bojkotin Shqipni, e kam pas zakon. Ko shkëna ishtë alergji me që në amburemi. Qysh përfasot popull, ja përfasot me vot, apo keni në imjet tjetër që po komunikoni me popull? Kur të mblidhet, ose asociacioni, kur të themelohet, atë të shkoni atje për të bëngu. Që mu e votoj mushtrin pa e marrë dhe aminin e një vendit qi? Qa që janë para ku vendit, po spekulohet shumë, po ka dhe përrimet, ndryshme që vëdojnë janë tarmatosën. A keni ju njëftime që janë tarmatosën ata që përrimet para ku vendit Kosovës? A shblokon situatën që kjo zgjidhje që ka afru shefja shtetit? Nuk është e thane që Kosova du të me mytë vetën për me zbatu dy obligimet marna. Zde Radina, përmendë të zotin thotë që a keni kontaktu ju atë për ta pytur që të futën i në qeveri? Unë e ka plot raste që ma ka qitë ma mirë prej këshilës një ndërkëmtarë.